Administratori parë në Kosovë, Bernard Kouchner, e ka shkruar parathënien e librit Lindjen e demokracie, Hashim Thaçi dhe rruga drejt pavarësisë e Kosovës, me autor shkrimtarin francez Jacques Baudouin. Bernard Kouchner, duke qenë dëshmitar të gjitha zhvillimeve politike pas çlirimit të Kosovës, e ka vlerësuar lart kontributin e Hashim Thaçit, si në luftë ashtu edhe pas luftës. Ai fillimisht në parathënien e librit shkruan për pavarësinë e Kosovës, duke e përmendur Hashim Thaçin dhe Ibrahim Rugovën. Kouchner shkruan se këtë pavarësi rezultat vitesh luftimi, bashkëbisedimes dhe vendosmërie nga ana e kreut politik të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, UÇK-ja, Hashim Thaçi, dhe kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, LDK, Ibrahim Rugova, Kosova e ka paguar shumë shtrejt. Më tutje, Kouchner aty tregon edhe për largimin e disa serbeve nga Kosova më njëherë pas luftës, duke thënë se në formë të prerë, se ajo nuk ishte si rezultat i dhunës organizuar nga UÇK-ja. Shpërthimet nacionaliste, urrëtia dhe tensionet kishin lënë gjurmë të pashlyeshme, dhe unë kisha frikë mos serbet do të ikni në masë nga Kosova. Nuk ndodhi kështu, ndonë se në Kosovë nuk pati as polici, as ligjë, në muajt e parë pas luftës. Disa zgjodhën të strehoheshin në Serbi, për të shpëtuar ndëshkimeve nga ana fqinjve të tyre shqiptar, por këto ike nuk qenë as pak rezultat dhunash të organizuar apo etnike nga UÇK-ja. Vazhdon rrëfimin e tij Bernard Kouchner. Po ashtu Bernard Kouchner ka treguar se vullneti i Thaçit ishte të ndërtonte një shoqëri multietnike.